Zoti madhrishëm, falëndërimi të konë Allahut, kryusit të tokë dhe qeve. Pasaj tha kryusit botës e me lajket, dhe pasaj tha kryusit i botës e gjinve, shejtanve. Dhe kemi thanë të ndëruar vlezër, se njetën e kse bote janë tri kategori kryesash. Kryune, për nga natyra ndryshon njëra me tjetër. Për shemëll, njeriu e ka përjardhën për i dheut, edhe pse ka kalu në për 5 etapa që janë etapa shkencore, që do t'i flasim në herë. Bota e njeriut, bota e kafshve, e shpendve, e gjanat që kanë frym, e kanë përjardhën për një materje, për i dheut. Por balë kësaj, janë bota me lajkev, që është kriju për i dritës, dhe përball me lajkev është bota e gjinve që është kriju për zjarnit. Dhe ta shtrojt pyta si është e mundshme kjo. Dhe vinë shkenstar të shekut 21 dhe na flasin se qysh ka qenë toka për shemull qejt bashk dhe kanë pas temperaturë të madhe. Flak e flak mbi milionet gradë Celsius. Apo e mërë me mënë të ashtu e gjindë janë kryu për qasaj, sepse në ryshës kishin jetu, të një përbalën flakës. Dhe i fundit është kryu njeriu për i dheut, sepse njeriu është kryu mësë mi përbalu temperatura. Ma dhja Allahu Gjelle Gjelalu më një jetë kuran, që ka folë para 1400 vite dhe në shekull 20, i ka dhënë vullë shkenë sa këtja jetit. Allahu ka thënë kuran edhe unë e kam zbrit hekurin e tokë. Që ka nëm kupton kjo në kam zbit hekurin e tokë, në shekull 20, shkenca vërteton se hekuri nuk është i tokës, ka zbrit për naltit. Pse për naltit? Sepse për më kryu një hekër në tokë, i do temperatura 800 herë më e madhës e dilët. Allah u thanë kuran dhe ne kemi zbrit hekurin e tokë. Sepse pëtë është toka e nëzhet si dili shkënjën të qka. Kërit të sure, të kaptina që janë shkencore, sepse se kemi temën tu, kanë fillu me një adres, kanë fillu me fjallën falëndërimi të konë Zotit madhrishëm. Sepse vetëm aje ka mundësin me kriju ti, vetëm aje ka mundësin me dizajnu botën këtë mënyrë, ma dje me kriju njeriur këtë mënyrë. Dhe për ta të ndëruar vëzër, njeriu sa ma shumë që të thellohet në dije, dhe sa ma i sinqer që tjetë në dije, aq ma i sigur të është në raport me Zotin e madhrishëm. Sepse e kupton mirë fuqin e Zotit madhrishëm, dhe e din se askush këtë botë nuk meriton ndryshe falëndërim përveç Zotit madhrishëm. Pastaj ajeti tjetër të ndëruar vëzër, pse ne duhet ta falëndrojmë Zotin e madhrishëm, dhe pse është adhurim falëndërimi ndaj Zotit. Allahu tha në Kur'an, o ataku min kulli ma saltumu, dhe Zoti madhrishëm ja vdha juve krejt ata shka dëni ju me pas. Ky ajet të folë ma gatë se sa që e logikon mendja e thjesht. Allahu po thotë dhe ja vdha juve krejt ata shka meritoni si njeri. A ka mundësi njeriu me kriju dritë? Ka mundësi njeriu me kriju natën? A ka mundësi njeriu me kriju ujin? A ka mundësi njeriu me ndërhy në ligjet natyrës? Jo. Allah po i thot njeriu, kret çka tu ka dash ty me tu në tokë, ta kam dhënë. O in tu'uddu ni'mat Allah la tuhsuha. Në çoftë mashtrohesh me injet mirat e Zotit, ke me bë gabim të madh sepse s'ka mundësi kur me numëruat. S'ka mundësi kur njeriu me i numru të mirat që Zoti madhrishëm ja ka dhënë. Qofë si qenje njërzore, por qofë si individ, ku do dhe kur do erë që aje tonë nësi përfaqën e tokës. Por ata të ndëruar vëzër, por me arrit të vedia se vetëm Zotit i takon falëndërimi në formën që falë mëritonaj, ja vlenë që njeriu të bënë analiza në vetë vetën e vetë. Allah u thanë kuran fi në fusiku me felat të psirun, në qofë se do një me ditë kusha Zoti dhe qëfar
obligime keni ndaj ti, kthenu në vetë vetën e ju dhe analizonu në vetë vetën e ju. Kthenu në vetë vetën e ju si njeri dhe bën analiza në trupin tanë dhe kemi arë në përfundim se me të vërtet i takon falendrimi Allahut Azza wa Jall. Me të vërtet i takon falendrimi Allahut Gjelle Gjelal për shkak që ka kriju njeri në format përsosot mundshme. Të ndëruar vlezër, sot shoqëria në përgjësi ka nevoj për njerës të mirë. Sot në përgjësi shoqërit ka nevoj për njerës të ndërgjeqëm. Sot si cila familje ka nevoj për një njeri të meqëm në shtëpi, për një njeri të ndërgjeqëm, i cili njeri me vepra, me pun, e këshilon familje në vetë, shoqëri në vetë dhe rrejtën kujeton. Shoqëria ka nevoj për njerës të mirë më shumë se sa për pasuri që kemi nevoj. Bota njerëzore gjithmonë ka nevoj për njerës të mirë. Njerës të mirë të ndëruar vlezër janë garancet mira që i qënë Zotin këtë botë. Fa për nga me samë, po mës të ka njerës të mirë mes e shoqërijës, as uj nuk i qënë njerëzime për këtë botë. Pra na mbjetojmë të ndëruar vlezër. Ne mbjetojmë dhe i përjetojmë të mirë dhe se botë, fal njerës dhe të mirë që kemi njetën se botë. E ndoshta kur se dim kush janë, mi po ta kesh parasysa të njerës të mirë, të bajnë dobin këtë botë, po në botën tjetër. Në botën tjetër se cili shkon me veprat e mira, apo e shefnin këtë botë të ndëruar vlezër. Dikush krenohet me punën dikuj tjetër. Në botën tjetër nuk ndodhë kështu. Nuk ka mundësi ti mu krenu me punën të dikujt. Kemo pyt ti sa ke dhanë, jo se ka dhanë tjertë. Kemo pyt ti sa ke ditë, jo se ka ditë tjertë. Kemo pyt ti sa ke punu, jo se ka punu tjertë. Sepse në këtë botë të ndëruar vlezër, dikush kontribon shumë, e dikush pa meriti merë meritet. Sepse është bota pa drejtësisë. Janë një shembull thjesht. Të tjerët kanë rahat të ndëruar vlezër shëhit, po ata se kanë prejtë u lirin. Kanë rahat shëhit, e kanë pagu çmimin e lirisë. Të tjerët janë pasuru në kërrisë tyre. Madje dikush i ka marrë meritat pa nevojë. Është thirrë në emër të filanit, halanit dhe është ngritë. Në botën tjetër, askush s'u ngritet me punë të dërguit. Allahu thënë Kur'an, si cili me punë të vete ka më përbalë. Për shemë të ndëruar dhe zërë, na këtë jemi në gjami, po kësë kemi kontribu për këtë gjami. Ka kontribu një pakice jona, por të mirat për i shofëmi. Së muna me marë meritit e huja, por ata përnu i meqëm këtë botë, për i logarive të vetës tane, pyte vetë vetën tane, qka ke lanë njetin se botë, e qfar gjurëm ke lanë, sepse Allah o thanë një ditë në surë të Jasin, të në Kur'an, kena mja një edhe fërkemat ka jetë njetin se botë, edhe kilometrajat ka i keba me kam, që ajetë tokë me dalë dëshmi për atëje, në qofë se ke vepru mirë, lumit i për veti, në qofë se ke vepru keqë, pëndovë se është maherë dhe përmisohë jetën tane, sepse s'ka rrugë tjetër me shkujtë e Zotë madhërishëm. Të ndëruar vlezër, këtu për detyrohemi përfundu këtë temë, duke lutur Zotin e madhërishëm që na i përmison moralin tonë, sjelljet tona. Duke lutur Zotin e madhërishëm që mos na merr shpirtin pa e merituar xhenetin. Sepse kjo jetë është një shans. Po shkove për kësaj bote, kur mos kthehesh këtu, edhe kur mos ke mundësi me përmisuar ata që i gabu. Inshallah Zoti i madhërishëm nuk na merr shpirtin pa e fitu gjennetin. E atë ditë kur ta fitojmë gjennetin, letë në merë shpjetin, nuk është problem, a jemi tri, a jemi pleq, a jemi në rruga, a jemi në puna, ku do që t'jemi, insha Allah, dërzojmë e manetin me faqet bardë, u alhamdurillahi, a rabbil alamin. Edhe në botën tjetët të ndëruar vlezër, kur t'filon dita e gjykimit, edhe të në gjallë mi para Zotit e madrishëm në tokën e mahsherit, dhe si cili preokupun prej gjenonit veta, pa për nga me samë ka me pas njëri që ka me notu në njërës të ti dhe për ndëshkimit botës jetër. Për frikës kanarit, ka ploj njërës ki me notu njërës të ua. Dhe pas taj kur cilët gjenemi përbal njërzve, që atëherë kuptoj njërës që ka botë atjetë dhe që ka hidrimi e lau. Edhe zbret Gjibrili thot oju njërës, as kush sot nuk uzon me folë me Allah dhu gjelel, as ta me lajkët, sepse ka dhën urdhër xhenemit me dalë në shesh. Ta për nga mesam 70.000 melajke e majnë për fani xhenemit.
Në gjatë moment të ndëruar vlezër, kur as me lajkë zguzojnë me këshyra lau, sepse është i dhrunë për gjenat njerëzve. Në gjatë moment i vjarani Muhammed e lezam, me shvizu lutin që ka pasë për Allah. Dhe tha për nga mbiri sallallahu alaihi wasallam, i bi në sejsh dhe Allah dhul gjelal. Deri sa Zoti madhrishëm thot me lajkev, qonë e pesejsh dhe për nga mbiri. E dhun, qka për donë Muhammed? Njeri me vlerët madhe, qka donë ti? Ja Rab, thot, o Zot, e kam rezervu doan për ty sot. Filluë gjykimin edhe letësoja procedurat e gjykimit atyre që të kanë besu ty, o Zot. Dhe zbut e pak gjenemin pës të shumi temperaturën e tina, pamin që ka gjenemi. Tha për nga mesam një vri me gjenemit, për një vri me gjelpanës, me ba me dal temperatura gjenemit, e shkrim tokën dhe qimit. Kur kanë fol me herët o gjëdharë për këtë qështje, ato komunistat e loft kanë bajgarë me hoqën. Kurse sot shkenca të vërtetan të ndëruar vlezër se qëfar temperaturi ka dili, t'je shemë e sy. Dhe të vërtetan qëfar temperaturi ka yli, e shemë e sy. Pra ka ka e vërtet me pas t'i qka me temperaturit madhe. Bile pëthoj në shkenca kër u kryu toka dhe këta ka thonë Allah në Kur'an, po mës t'i shkan në zetsi e madhe si shba toka dhe qeli. Allah e ka përmen Kur'an, thot u kanë toka dhe qeli në gjithë. Thot dhe ne kemi nda me temperaturët madhe dhe shpecit madhe. Te i fri kanë thonë toka dhe qeli kër është kryu, u kanë eftoft, sot shkenca në shekull 21, thot jo, së është e vërtet. Kër është kryu toka dhe qeli kanë qenë temperaturën në zetë. Pës t'him tem, tu e kam fjallën që ku ta shojnë njerës nese për Allah të zëvërgjel, se qëfar është gjenemi që për afet Allah në Kur'an? Që është ajë gjenet dhe gjenem që ka papë nga me me sytë vetë? Në Isra dhe në Mirash të ndëruar vezër, kur ka shku për nga mbire asetë vësram, e ka po gjeneti dhe gjenemi. Në formën që fare ka gjeneti dhe në formën që fare ka gjenemi. E kër e kanë pyt me përshkru gjenetin, tha për nga mbesam, unë nuk di me përshkru. A ke po me cu me një vend ku është i mirë. Me pa ti, edhe me thonë përshkru e shkapave, thot nuk di. Thot aqë bukur nuk di me të spiku. I thanë për nga mejtë përshkru e gjenetin. Wallah e tha nuk di. Për i pa me stit bukur nuk di me spiku. Unë i thanë spiku e gjenemi. Sepse e keqë që arrenë ftyrë ma shumë. Syni e kapë, keqën më mirë. Spjegohë, tha gjenemin, tha mëzvet që farë pami kish, dhe mëzvet që farë ndëshkimi ish, tha vish me bom, ja bom e di e zoti më grishëm, njës dhe ndok, me thanë, kjo është gjenemi që për balën e nese për Allah. O kanë pas me vdek të api frigës njërës për njerë, o kanë pas kejt me ranë sejsh dhe për Allah të zëmqim. Po Allah e kam shef botën tjetër më të sprëhu. Qështë e kam shef shpirtin trupin tanë dhe ti nuk e shef? Ti e banë shpirtin tanë trup dhe nuk e shef. Dhe thape nga mesam pra, dhe tu pe përfundoj, tha unë i bi në sejsh dhe Allah dhul gjelel, e pasaj më ngritin me lajkët për i sejsh dhes, edhe Allah më jep mundësin me full për Allah të zëvë gjelë. Thamë Allah t'ja Arab, fillohë gjykimi. Dhe mos gjyko me drejtsinë tane, po me mëshirën tane. Sepse me ba me gjyku Zotin me drejtsinë e vetë, as kush pe i krejesëm nuk e mëriton gjenetë. Sepse është i shtrejnët. Dhe ne kemi jetu në këtë botë ndëruar lezër. Shumëherë kemi ba punë këqia, kemi dhru Allah në zëvgjel. Shumëherë kemi alujt me besim këtë botë. Shumëherë ke harru se Zotit ka ndëru. Dhe në që mi thonë Allah, të falim ndërët, i thu t'i kuj tjetër. Ndoshta për një interes të fokër se bote, e ke arru të akimi me Zotin. Krejt këto këtë dhim për Allah, këna më kanë me dorë një kanjo. E për nga mësëm thë, o Zotë fillue, gjykimin, për me mëshirën tane, dhe jo me drejtsin tane. Pra të ndëruar vëzër, për nga mësëm ishte musafir në qilë,
për një vetë, për vetë një arsye, me i pa argumentet e qarta Zotit Madhrishëm. Me i pa argumentet e qarta Zotit Madhrishëm, për ata Allahun Kur'an tha, dhe nga mbesam tha, dit i ka pa pra argumentet e mdojet Zotit Madhrishëm. Thuj, a'udhu billahi min al-hammi wal-hazani. Tha me zemër të pasë, thuj Allahut, o Allah, kërkoj prej ti do shumë mirë, tha që ta kupton se edhe ti ban mirë, po s'pëdon më pa mirë. Edhe ti shën të mirë në pëdashte, por pesimizmi për ta humë mundësin që ti me kanë me jetu i lumë dërë këtë botë dhe me ndërtu jetën me riskun tanë që ki para, që të ka dhënë Allahu Xhelel Xhelal. Me këtë namaz të ndëruar vëzër, me këtë obligim ka zbrit për nga mesam në to. Masi që është vide që jemë. është zbrit me qka? Me namaz. Kretë ligjët në islam, ka dhënë urër Zotin në qjellë, ka arë Gjibrilin tokë dhe e ka mësu për nga mërën. Kretë ligjët. Qka janë në islam? Kanë zbrit në tokë për mes Gjibrilit. I vetëmi namazi është obligu në qjellë. Sa o kanë për nga mërja A.S. ofër Allahu të rëgjere. Pse? Sepse Allahu ka dashtë me i dhanë mësim njërzimit se sa ka pesh namazin jetës e botë. Se sa ka rëndësi namazin jetës e botë. Për këtë fakt e ka obligu në qilë dhe të nga mërja A.S. ka zbit njërë graduale pe qilët në qilë në tokë me emanetin më të madhë që ka njohë pra historia për nga mërja. Për ata transmeton të ndëruar vëllezër, Enesi radhiyallahu anhu pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot se deri në atë kohë na nuk e kemi ditë çka është namazi dhe si falet namazi. Për ashtin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po do ka zbrit pejgamberin në tokë në ditën e parë pas Isra's dhe Mirajit, thot na ka grumbullu neve sahabëve, na ka mbledhë me nivën neve sahabëve dhe ne ka sqeguar se çka e ka obliguar Zoti Madhrisht. Në ka spjegu se me qka e ka obligu Zoti i Madhrishëm dhe si ka rjedh biseda me Zotin i Madhrishëm se përket namazit. Të ndëruar vëllezër, ky komunikim me Zotin dhe pejgamberin ka ndonë mbi 700 qiell. Në vendin ku nuk shkelin me lajket. Sepse kanë të ndaluar t'i afrohen Allahut dhe Xhelal. Edhe për kundër respektit që ka Allahu për ta. Dhe kjo është argument i sakt kur i ka thonë Gjibrili pejgamberit ja Rasulullah, thot në melekët jemi trupa nuranin, jemi trupa fluror, krijuar prej dritës. Me gjithë vlerën që e kemi, këtu nuk shkel këma ju. Po është e rezervuar vetëm për ty, në afërsi të afërt me Zotin e Madhrishëm. Dhe Zotin e Madhrishëm drejt për drejt ja obligon namazin. Për një arsye të vetme të ndëruar vëllezër. Mësohen njere për gjithmonë se nuk ka rrug dalje tjetër në botën tjetër qofë se ke lujt me namaz. Nuk kime pas argument me komuniku me Zotin dhe me kërku shpërblimin e Zotit në qofë se njetën në kësaj bote nuk i ki pas punë për me namaz. Këta ka konfirmu Zotin qilë për krejtë barabar. Por ata du të bëjmë përpjekje të ndëruar vëllezër që ti mësojmë fëmijët e tonë me parimet e islamit, një për këtune për namazin. E pasaj, kur do që të na vjetë vdekja, nuk është problem. Në qofë se e përsilin botën tjetën e njëri, dhe ka qenë regull me namaz, që shkip se me kajt atë njëri. Aje ka në reqë punën vetë me Zotën e Madhrishëm. Pra namazi, sepse po hynë tem të thjasë një gjëmave tjera gatë për këtë qështje, namazi është bërë obligim në qiell të ndëruar vëllezër. Dhe Allahu Dhul Xhelali ka thënë pejgamberit se do t'i bëj obligim ty 50 namaze në ditë. Janë shumë 50 namaze, është hadith i pejgamberit. Ta komuniku pejgamberi me Allahun Dhul Xhelal me këshillat e Musait alayhissalam. Musa alayhissalam u shtaku me pejgamberin në qiellin e 6. Dhe ka zbrit pejgamberi, gjithë pejgamberët i kanë pyet pejgamberin Muhammed se çka bisedohet me Zotin. Imaginone pejgamberët që kanë vdekë, kanë njohuri për ligjin e Islamit. Sepse e ka mësuar pejgamberi sa mësuan konë qiell. Musa alayhis salam e din që ummeti pejgamberit
e ka pasë sëbrinë namazin. Dhe kur ti dojnë njërës, kur që që ditë ti? Kur ti ke vdek, thot, e ka mësua ditë në qedë, për nga mesam, se që ka thonë Zoti Muhammed. Musa e thot, o Muhammed, o ti ki respekt të Zoti Madrishum, këthed dhe negocio me Allahun dhe gjelet. Dhe kërko që të letësohet pej 50 dhe ma pak, dhe thuhet se ka shku 5 herë, është 3506 në Sidrë Munteha, me full me Zotin e Madrishum, derisa Allahu dhul Gjelali ka thamë pra, për umetin tanë janë të obliguar 5 namaze, po me vlerë sa 50 namaze tjera. Dhe thot për nga mbedi sër Allahu dhul Gjelali dhe të kamon e men, thot sëpret thot, sepse kjo është tim e madhe po kështu po flasë, sëpret thot latë madhria ti në qelën e dunjas, në pjesën e tretë të natës, edhe thot ka rejt ka i cili thot e besoj Allahun dhe nuk falë namaz. Te thot Zoti Madrishum. Hadithi vërtet është, zbret latë madhria Zoti Madrishum, dhe kjo është tim diskutabile, që zbret tek, zbret është mesele madhe. Thot zbret në qilë në dynjas, edhe thot a ka dikush që kanë bulu gjënat, dhe që e din se ka një Zot tja falë, dhe tja falë e se lutë. Thot, a e din kështu, a e din kështu, Zoti Madrishum, edhe në fund, thot, ka gënyu dhe ka mashtru vetë vetën, a i cili thot, se i kam besu Allahot, e nuk falë namaz. Për ta, du ta kemi parasysh të ndërruar dhesër. Qka do që t'jesh ljetër në këse botë? Qka do që t'jesh? I pasur, i vardhur, i dishëm, mesatari që i dishëm, me pushtet, pa pushtet, Wallahi, nuk i ku me shku në gjithësi namaz. Sepse lidhja me Zotit është namaz. Lidhja me Zotit dhe njeriut është namazi, për ata është obligu në qilë të ndëruar vëzër dhe ka zbrit për me parimin e to. Pra natë, pra Israja dhe Miraxhi ka këtë kuptim të ndëruar vëzër. Vetëm një emanet ka ardhat natë. Në tokë për Zotit Madhrishum, ka ardhë pra namazi. Për ata thot për nga mberi sallallahu sallam me një hadith që transmiton imam muslimi për Ibn Mesudit, thot për nga mesam men sërrahu anjelka Allah gaden musliman, thot kush dëshiron me taku Zotin e Madrishum nesër, po flet për vdekjen nesër, thot me taku Zotin e Madrishum si musliman, thot leta pyt vetë vetën e vetë që i ka pun me namaz. Wallahi tekst është i kjo, thot kush shpreson me vdekjë si musliman dhe me e taku nesër Allahun si musliman, le ta pyt vetë vetën e vetë, që i ka pun me namaz. Që i ka pun me namaz? Dhe thot për nga mbesë, se a i cili ka qenë i kujdeshëm ndaj peskove të namazit, pavarësish ku i ka falë në gjamia, në shpi, së është më nënzi, në punë, ku të që tjetë. Thot për nga mbesëm, kush është i kujdeshëm ndaj namazit, thot Zoti Madhrishëm këmja garantu të i qështje. E para këmja bo namazin e se dritë botën tjetër. E dini të ndëruar vëzëse në ditën e gjykimit nuk shëndrit më djeli. Allahu dhul gjelel e shkatron djelin. Ska më dritë. Kanë me pa për mes dritës namazit ato që kanë po namaz. Dhe ata në pranit e gjenemit në urës i ratit. Dhe Allahu i dhët njerëzve atyre që s'kanë po namaz, këthenu në tokë dhe me në dritën më shimë këthy. Këthe në mushimar dhe njërë njëtën se bote. Allah dhe hejhete, hejhete, li ma të adu, a shprej se kod, kur më sejsh njëtë. Dhe kur më nuk e ke shansën me manë me veti, dritën e kësaj bote namazë. Dhe për nësa me cili farë namazë, do t'i batë namazë i dritë. Do t'i batë atë burhenën, argument që fletë para Zotit më dhejshu namazë. Edhe atë ditë kur së në flasëmi për frike gjenemitë. Dhe afërsi Zotit Madhrishum me neve. Sepse është frikë më taku me Zotin. Ti me pa një njerit më njëtë në kësaj botët, dridhën kam me folë. Qysh ki me folë për Allahot Azzawajal? Dhe për nga mesam kanë me folë për mes namazit. Zgjidhën njët e gjunës, insha Allahot Ala, atë ditë ku dormi për Zotit për shkak namazit. Pa bëndë argument, edhe treta pa bëdë në gjithë një omëllë të jame. Pa i bëndë derë shpëtimit, tyre që ka njëtu me te. Pra të ndëruar vëlezër porosia e Israz dhe Miraxhit kjo, që ne të jemi kujdeshëm dhe namazit,
të mësojmë fëmijët tonë me namaz, të banë shtëpitë tonë namaz, dhe të jetojmë me këtë pasuri të madhe që Zoti i Madhërisht e ka zbritur në tokë. Dhe për këtë na ka bën musliman. Unë po e përfundoj këto të ndëruar vëllezër, alhamdulillahi rabbil alamin. Kur ka fol Allahu për agjërimin, çka ka thonë? Çfarë synimi ka agjërimi në jetën e kësaj bote? Dhe po se arritin njeriu këtë synim, i shkon kot agjërimi. Allahu tha në Kur'an për agjërimin, në fund të ajetit, tha agjëroni, la'allekum tattaqun, që të bën ju të devotshëm. Çka nën kupton kjo të bën ju të devotshëm? Nën kupton të ndëruar vëllezër se është etapa e fundit dhe shansa e fundit e njeriut me u përmisu në jetën e kësaj bote për mes agjërimit. Po në qovë se agjërimi nuk e ban njeriun të devotshëm, nuk jashton devotshmërin, ky person nuk ka shpërblim asgjë për agjërimit përveç etjen dhe urijen që ka përjetu në jetën e kësaj bote. Pra qëllimi i agjërimit është me ngrit vetdijen. Qëllimi i agjërimit të ndëruar vëllezër është me bën njeriu të devotshëm në jetën e kësaj bote. Sepse po ti investohet së dush parën këtë dunja, me bën njeriu të devotshëm është e pamundshme. Nga se rrethana shoqërore ndikojnë dhe ai zbëti devotshëm. Rruga vetë me cila e bën njeriu të devotshëm është rruga e Zotit Madhërisht. Është janë ligjet me cilat Allahu subhanahu wa taala e ka dizajnuar jetën e kësaj bote dhe mbi të cilën organizohet jeta e kësaj bote. Pra agjërimi të ndëruar vëllezër deporton thellë në mendjen e njeriu dhe deporton thellë në ndërgjegjen e njeriu dhe njeriu pra e bën të devotshëm në krahasim me të kaluarën e tij. Po shtrohet pyetja, po çfarë na vjen devotshmëria? Çfarë na vjen devotshmëria me një shoqëri jo devotshme? Çfarë na vjen sepse në jetën e kësaj bote kur po i ftojmë njerëzit me kanë të sinqertë, me kanë të sigurt në fjalë, me kanë të drejtë në punë, e marrim përgjigjen prej tyre më njëherë, po s'na bën dobi drejtësia, po s'na bën dobi devotshmëria, po s'na bën dobi sinqeriteti, sepse shoqëria është degeneruar kështu me radhë, dhe në qoftë se ti i drejtë nuk përparon. E marrim këtë përgjigje shumë herë për njerëzve. E unë du me tanë diçka tjetër të ndëruar vëllezër. E din çka të vynë devotshmëria. Devotshmëria të vynë vish me një moment. Edhe ai moment është vendimtar për ty. Përballje me Zotin e Madhërisht, Allahu thanë Kur'an, lekat gjithë të muna furade, po fletë për ditën e gjykimit. Thot, a erdhët një kanjate onë? Kema khalak nakum e ule mërre, ashtu si që kam kryu për herën e parë, belzaamtum dhe disa për juve këni shku shumë largë këtë botë, këni mendu se s'ka përbali me Zotin, Allah o përflet. Në qëtë moment vynë të vëshmërije, sepse Allah o dhul gjelel, kur ta sjell gjenetin në ditën e gjykimit, dhe ta sjell gjenemi në ditën e gjykimit, prej kriterën me inë gjenet, Allahu thot s'ka mundësi me hinë gjennet ai që s'është i devotshëm. Allahu tha wa in minkum illa wariduha, të gjithë do të ndaleni në urën e siratit. E kush ka me shpëtu? Kriteri vlen për secilin. Allahu thot nuk kalohet ura siratit, ndryshe vetëm qofë se ke pas devotshmëri. Allahu tha thumma nunajjil ladhina taqaw, fa në këtë moment jenë shprejhet devoshmëria, në qofë se donë me kalu në gjanet, nuk i qare pa kalu në përdirë devoshmëris. Po e ka një devoshmë këtë botë, lumitin botën tjetër, po s'ke qenë një devoshmë, t'ka arë momenti krucial, në orientu për gjithmonë në jetën e lumëturis në gjanet, apo në jetën e vrashësiz dhe në dëshkimit në gjanem. Pra të ndëruar dhezër, qëllimi final i agjërimit, është me kanë me banë njeriun të devotshëm. Devotshmëria është shkala më e lartë e besimit. Devotshmëria është karakteri më i madhë që mund me pas në njeri në zemën e vetë. Dhe devotshmëria është vlera më e madhe që mund me pas një familje apo një shoqëri. Për ata të ndëruar vëllezër, transmetohet se shkon një njeri
të Ebu Hurejra radiallahu. E i thot, o Ebu Hurejra, ka qenë shoki për nga merit, kanë qenë pesave dishëm ke Ebu Hurejra. Thot, po lexojnë Kur'an shumë herë, Allahu po porosit, bëni të devotshëm, keni frikë Allahun, bëni të bëni të drejtë, punoni me drejtësi, tha po fol shumë për takvallikin Allahut. Çka është ky takvallik që po fol Zoti më drejtshëm? A di çka i tha Ebu Hurejra? Tho filan, a ke ecë sa nëherë në për rrugë ku ka thera shumë? Tha po, kam ecë. E qysh ke ecë sa në për thera? Tha em ka një kujdes shumë ku petru si kamën. Tha Allahu Gjelle Gjelalu, po i thot njerëzve, rruga e kësaj bote me thera, devotshmëria të mëson me këshirë venin para se me mnu kamën, se ku ta vnëjsh kamën ke lanë gjurmë, e aja gjurmë ka me tarë argument nëse para lauta zogjel, dhe kime dhanë logari për punët e tua. Tha kja dhe vëshmëria, që të mëson ty me ecë, edhe rrugëve me thera, dhe mësë më të hy asë të thejrë në kamë, kjo dhe vëshmëria. Për ata të ndëruar vlezër, si që përshkruun një poet, po e parafrazoj, i përshkruun njerës të dëvotshëm jetë në kësaj bote. Edhe a i thot se të dëvotshmi të njetë në kësaj bote, thot kanë shqicu në dënja, të kanë pa jetën. Edhe kanë mësu thot se nuk ka për e shmëri për gjallën këtë botë. Ma djetë thot shka zvatan për gjallën. Dhe shë kanë bo? Thot e kanë marë dëvotshmërien ani dhe i kanë përbalë valë të jetës, gjembat të jetës dhe kanë kalu për mes oqeanit jetës. Qëka në kupton kjo? Devotshmëria të ndëruar vëllezër, të mëson syç me i përballu sfidat e kësaj bote, sepse sa herë të provosh për keq, e lën një gjurmë në fletorën tënde, e një ditë vjen dita Allahu thot, lexo, ata që ke shenu vetë, dhe tha Allahu në Kur'an, përkujtoni ditën, ku Allahu Dhul Gjelal, thot e bi tokën dëshmitar për njeriu. Ku do që ke shkelë, edhe ku do që ke shku, edhe shka do që ke ba, ke bo pytë, a ke qeni devot shumë, apo s'ke qeni devot shumë. Të ndëruar vëlezër, e trasmeton një hadith, Muhammed bin Muslim, thot e kam dëgjuar për një sahabijut për nga mberit duke thënë se, por deri sa ishim ullë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe erdhi një njeri të cilën e kishin raskapitur mundimet e jetës. Dhe çaj njeri jemi si cili prej neve të ndëruar vlezër, që na mundojnë problemet e jetës, nga një na ngulfatin problemet e jetës, nga një na dëshprojnë vujtjet dhe problemet që vinë pa paramendim në jetën se bote. Si cili prej neve emi që dunë, sepse emi njeri dhe pa dyshim se keme kalu së provat të ndryshme njetën se bote. Thot erë kjo njeri të pengamberi sallallahu vësallam dhe i tha ja Rasul Allah, tha ndërsa ju pashin ftyr tina mundimet e jetës, e kishte kaplu varfria, skamja, smundja, shumë problemet jetës. Tha ja Rasul Allah, tha këshillom, mirë po mos e qo, tha gatë se nuk muj me majtë men, jam ngarku tha shumë me problemet jetës dhe nuk më punon truni shumë me majtë men. Tha këshillom diçka, a ma shkurt. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e këshirin ftyr dhe ja tha dy fjalë. Tha o njeri, kur tha mos e fajso Zotin e madhrishëm për sprovat që i kinë këtë botë. Edhe rrug dalja për me të kalu sprovat është lidhja me Zotin e madhrishëm. Në radhë parë thot mos e fajso Zotin për sprovat që ti i përjeton këtë botë. Sepse nuk cakton Zotin e madhrishëm asë një sprovë në tokë e që nuk ja qënë rrug daljen. Dhe nuk cakton Zotin e madhrishëm asë një sprovë të njeri e që sprova nuk është në dobit njëriut edhe në qofë se njëri e urenat sprovë.
Dhe si cili prej neve të ndëruar vlezër, kur të godit mi njetën e kësaj bote me diçka që s'na pëlqen. Për shembull, planifikojmë diçka, gjatë rrugës ku ne planifikojmë, del një gjë e papritur dhe na e prish planin. Si cili prej neve të shprohet. Pejgamberi sa më po i thot njerëzimit në përgjësi, mos u dëshpëro me ata që ka caktuar Zoti, sepse është më mirë për ty edhe në qofë se ti s'pranon dhe s'u në analizon për momentin. E ardhmja asaj sprove në dorën tonë. Mirësitë asaj sprove për shka ti sprovosh, është në dorën tonë. Dhe kam e kanë një ditë që kime kuptu se s'pas ka patur rrugdalje tjetër, vetëm u sprovu që atë ditë, por me i pa frytit asaj sprove mas një periudhe gjatë kohore. Dhe nga me sa më pëjtoj të njeriu, knaqëm e ata që ka caktu Zoti madrishum, knaqëm e ata që ka caktu Zoti madrishum, edhe mëse fajso Allahun me gjungë as me zemër, për sprova që i ki dhe njehi dit se çdo sprove kam jarë fundi. Sepsaj që sprovan është Allahu, a i cile ka mundësin më të hek për sprove, është Allahu Gjere Gjelalu dhe askusht jetër. Pra të ndëruar vlezër, sprova ose knaqësia ndaj asaj që ka caktuar Zoti madhrishëm, me pajtu me ata që ka caktuar Zoti madhrishëm, është prej armëve më të fuqishme që ka njeriu në dorë. Të paktën e ruan mendjen e tij, e ruan ndërgjegjen e tij, dhe din se jeta e kësaj bote nuk ka mundësi, kush ka lind dhe ka jetu, nuk ka mundësi pa u sprovu. Janë sprovu të gjithë njerëzin këtë botë. Prej njeriu të parë Ademit alayhissalam. Dhe deri në ditën e gjykimit nuk ka më pas njerëj që vjen këtë botë e që s'ka më kaluar në sprovë. Por shndroj sprovat në argument dhe bindje Zotit madhrishum se në këtë jetë ka disa ligje që s'mbaron për njeriu. Dhe atë sprovë që e ki dhe përjeton, llogaritë se një ditë do të peshon kanarin e veprat tua. Një ditë do të shpërblen një madhi Zot për durimin, për sinceritetin dhe raport me Zotin dhe për fjalët e mira që i thunë momenti kur caktohet vendimi Allahut Azza wa Jalla. Sepse në momenti kur zbret një ndëshkim ose kur zbret një sprov, të gjithë ne si besimtar të ndëruar vlezër nuk po mundemi me kalu sprovën. Pse? Sepse në radhë të parë po e prishmi gjungun, flasmi gjana që s'na takoj. Dhe e dyta po e prishmi zemrën, fillojna me urrejt gjithë shka që është rrëth neve, dhe shejtoni a qënë aqë largë sa që urrejna dhe Zotit për vendime që ka ma. E kjo të qetë për imanit Allah në rritë. Me ba me zemër, mos me pajtu me Zotin, me urrejt Zotin, por na i vendim që në si përvaqet tokës, del për imanit që jema besimtar. Sepse Allah u gjele gjelelu nuk meriton që dikush t'i dhërohet me Allahun xhelal xhelal. Një prej etapave ku njeriu pendohet rën, një prej momenteve të vështira që ka me kalu njeriu, dhe më në men kur i themi njeri, i flasmi të gjithë atyre që janë gjallë si përfaqe tokës. Të gjithë kanë me kalu me në paraderë. E ky moment, një prej momente më të vështira që kalon njeriu, e që e ka përmend Zoti madhrishëm, e ka përmend momentin kur del prej kësaj bote, edhe ta lën pasurinë përmbi dhe. Unë nuk e di a ka ndonë në erë një histori dikush me pagu botën tjetër me pasurinë kësaj bote. Edhe kur s'do ndodh, mirë po aq është rënë kur djenë momenti me dalë prej kësaj bote dhe e shek kapitalin tanë, dhe kapitali jëtë ndoshta nuk qënë gjenet ma. Këtë moment e ka përmen Zotin Kuran. Këtë moment e ka përmen Zotin Kuran, ja ka përmen njëz dhe gjallë, para se me arë që i moment, se këtë djene i moment, s'ka më këtim. Qëka ka thonë Allahu dhu gjeler për këtë moment? Allahu dhe duan fiku min marzëknakum, min qabli anjeti i hadukum ul mëut. Thë dhe jepni prej pasurijës tuaj,
jepni pra asaj që u këm dhanë, dhët Allah, dhët Gjelal. Para se t'ju vjen, dhët një moment, momenti me dalë për kësaj botë dhe me lanë kapitalin, fejekul e pasaj me thonë njeri, a rabbi, leula e kharteni, ila e gjelin karib. O Zot, su këtë ma kështimi dhe një moment jetës. Allah, dhët pse? Qka po duhet ma jetë më të ashtu? E din qëfar përgjigje ka me dhanë njeri ju? Sepse këtë bisejt e banë mes, e banë njeri ju me anë shpirtërore. Për shemë, sepse se kemi temën këtu do të flasë me artë jetën. Për shemë, ku t'ja afrojme na njeri që është të vdekë. E din qëfar gjendje është ajë? Për rahmetit Allah të zëvëgjela e sunë s'pjegon gjendën e vetë. Se po ta s'pjegon, po t'ja gjitha mundësin Allah me pa momentin e vdekës njerit, kërejt gjallë që ishin kanë për rejthi, valla ishin mu shmenë këtë gjamirë. Po për mëshirës Allahut është, s'ja mundëson me fullë Allah, zogjen. S'mur është me patja ta. Ty doku ti qetë në shtratën e vdekës, a me lajke ka fillu me jashkull shpirtin, sepse shpirti është sukur uji në gotë, që i përfshin këtë pjesë të gotës. Qashtu është shpirtin trupin e njerit? Allahu ka dhënë në ziati, në zha. Po të pasha me lajkën që e shkull dhe të shpirtin, vallaj, që që shkull për shemë dhe pageri, pëmën me raj. Qashtu vjen të e shkull me lajkën shpirti për trupit. Dhe kjo kursun e spjegon, sepse Allahu ka dhënë mi mshiru gjaltë. Që shke mujtë me përbalu me pa babën e të gjendje? Ose thmijën tanë, ose gruën, ose motën. E në qëtë gjendje, sepse se kemi temë më këtu se do të flasme në herë gjatë. Në qëtë gjendje, kjo është të komuniku me Zotën e Madhërishu. E din shka i thëtë Allahot? Fejekulli Rabbi, leula e kharteni ila gjelin karib. O Zotë, shtyma vishë edhe pak momentin e vdekjes. Pse i thëtë Allah, nga në përgjigjen, thëtë vësat dhe ka u akumë në salihin, thjapë sa dakë se s'ko ma burë. Po e shetë që pasurin e lemrava, pasurin jama nuk e qonë në gjenet, dhe din që ka bon jetë në kse bote, e lutë Allah mi dhënë moment, vishë një fjallë, mi dhënë kretë që ka talon për ma shpine i epne për mu se shkova. Këta mos ja mundëson Allah dhu gjele. Po Allah po na flet neve sa emi gjallë. Po na flet sa emi shnosh. Po na flet sa i kemi men kryje. Dhe po na thot Allah dhu gjele, i jepni prej pasurijës që kam dhanë, sepse edhe jeta, edhe pasuria, edhe e vlad, edhe kapitali, kejt jam për Allah dhe zhu gjele. Kejt jam për Allah dhu. Njeri u ka në këtë jetë me i shfridzu, kur gjanë s'ke prunë të këtë jetë. Ti ke gjetë këtu, ti nuk e kryu tokë, ti e ke gjetë tokën. Ti nuk e kryu ujë, ti e ke gjetë ujën. Ti s'ke kryu ajrë, ti e ke gjetë ajrin tu. Po vetë qarkullan njetën këse bote, pasurija për dorës ndorë. Dhe kretë ndorë në Allah të zëvgjel. Dhe kretë për Allah të zëvgjel. Allahu po i thot jepi, jep për i pasurit që të kam dhonë, para se më talë një moment ku banë që shtë të poplë i kalë, me dhonë kejtë ata shëki po banë të vonë.